près de Dieu. Je ne ferai plus. Je n'aime plus d'histoire. Je suis laide. Sans toi, je suis sale. Comme un orpheline. Sans toi, je n'ai plus l'envie de vivre ma vie. Ma vie, c'est ce qu'on te parle. Je n'ai plus de vie. Et même mon lit se transforme au corps de corps. Quand tu t'en vas, je suis malade. Complètement malade. Comme quand ma mère sortait les soirs et que mon lit se lavait. Mon désespoir, je suis malade. Parfaitement. Emocioni. Pandi. Po ti referohesh versionit Dalidas ose të Lara Fabian, kënga ka një tjetër lloj zgjidhje, pak. Domethënë, zgjidhja që bëjnë ato është me Z Gjoksin në refren, ndërsa ti preferove të japësh një tjetër lloj interpretimi dhe un pash një listë tjetër sot që këngën e solli në një tjetër mënyrë, një listë që më shumë e interpretoi se sa e këndoj. Soni! Një interpretim i mrekullueshëm, shumë emocional, duke ju referuar këngës që thot Je suis malade, që do thot jam sëmur. Unë do thoja që ti ishe një doktoresh në këtë performancë me 5 diploma, ishe perfekte. Komplimente! Komplimente për theksin në frëngjisht. Shumë mirë. Alban, si të erdhi? Elisa ishte në karakter sot. Unë them që Elisa është klasikja e këti edicioni dhe këte e them në kuptimin e mirë të fjales, sepse ajo e përfajson shumë dhe insisht kër zhanër. Kënga është faktikisht një këshil që vlen për gjithë ne. Për gjithë ne është që këngët ku lejojnë që të dalin pa vokali, si në strofat e kësaj këngë, ku gati-gati ti dukesh a capella, të ndihmojnë jashtë mase për të zbukuruar dhe për të pasur një performancë dhe një mbështetje shumë të fuqishme, që në këtë rast ta jep vetë kënga. Kështu që një zgjedhje shumë me intuit kjo, sepse në strofa ajo tregoi ëmbëlsinë, tregoi saktësinë, i tregoi pak a shumë gjitha. Bravo Elisa, një nga performancat e tua më të mira. Jo, ta kontestoj pak Sonin se na trajtoj pak si pacient, nëse tha ti u solle si një mjeke me 5 diploma. Ndoshta ju keni nevojë për atë lloj terapie, unë jo. Jo, ti nuk më dëgjove fare atëherë. U thash duke ju referuar tekstit të këngës se thotë "Je suis malade". Atëherë Elisa nuk është pacientja. Jo, ne jemi juria. Tu
Tuna. Po pra, unë e pas. Kjo performance e Elisës, për të cilën unë sot jam shumë trenare, është nga ato, për të cilën njerëzit që vënë në dyshim komponentët tjerë të Elisës, urdhëroni, kjo ishte ajo me elegancën e zërit të saj, me emocionin që jam përconi. Elisa sonë të nga qoj diku largë rrugëve të Parisit. Bravo Elisa, jam shumë trenare për t'i zemër, bravo. Shumë me lumtur duket edhe vokal koqja e kategorisë. Përshëndesim tre njerëzit që punojnë pas mentorëve gjatë gjithë javës, Joyn, Irkencin dhe Erën. Keni të drejtë të gëzoheni dhe të shqetësoheni njësoj si mentorët për punën që bëni. Edhe Sonin që është vokal koqi i skuadrës së saj. Votoni për Elisën që ajo të mos kthehet në shtëpi. Kujdes, vini re, nëse ju zvotoni, Elisa mundet edhe t'iki në shtëpi sonte. Suksese sonte. Shihemi më vonë.